Kjo është gjendja e krijuar nga përplasja e një kamioni me disa automjete ku la se paku 11 persona të lënduar. Lajmin e konfirmoi për RTK zëdhënësja e policisë për rajonin e Prishtinës Flora Ahmeti. Humbja e kontrollit nga drejtuesi i kamionit ka bërë që të bllokohet për çarkullim rruga e Veternikut në Prishtinë. RTK ka kontaktuar drejtorin e emergjencës në ÇKUK Naser Syla. Ai konfirmoi se në qendrën emergjente janë sjell 8 persona për ekzaminim, ndërsa pritet të shihet nëse do të ketë rritje të numrit dhe sa do të ndalen për trajtim të metutjeshëm.